Afera korruptive me një tender të pisët e fals dhe në muajin janar 2021 nga kryebashkiaku i Kuçovës Kreshnik Hajdari në favor të oligarkut Pollum Salillari ka shkaktuar dhunë të egër fizike policore mbi banorët e fshatit Sinec në zonën e Lumasit. Bëhet fjalë për tenderin e ujësillësit Lumas e disa fshatrave të tjerë me vlerë 3.5 milion euro me të cilin oligarku Salillari për të ulur shpenzimet dhe shtuar fitimet me mashtrime dhe me 700.000 euro vetëm në këtë tender kërkon të marrë ujin e tokave banorëve të fshatit Sinec. Këtë marifet të Salillarit e ka lejuar dhe mbështetur kryebashkiaku i Kuçovës Kreshnik Hajdari, por kanë reaguar banorët e fshatit, të cilët protestuan në mbrojtje të ujit me të cilin vadisin 150 hektar toka bujqësore. Pal në mbrojtje të tenderit korruptiv dhe vjedhjes me mashtrimin e kostos së ujësjellësit, është bërë dhe drejtori i policisë i Beratit, Neritan Albati, mjeshtër pazarësh në çdo qark ku ka qenë, i cili me urdhër të oligarkut Salillari e kryebashkiakut Hajdari ka vërsulur mbi banorët forcat policore me dhunë shtazarake. Pamjet në video tregojnë qartë me zë e figurë se çfarë dajaku të egër ka përdorur policia e Kuçovës dhe Beratit mbi banorët e pambrojtur të fshatit Sinec për të mbrojtur vjedhjen që kanë skenuar e duan të realizojnë sa më shpejt Pollum Salillari dhe kryebashkiaku i Kuçovës Kreshnik Hajdari. Tenderi 3.5 milion euro është korruptive qok për të mbushur thasët e oligarkut Salillari, mbasi sipas informacionit konfidencial nga ujësjellës kanalizim e Kuçovë, zona e Lumasit nuk ka nevojë për ujësjellës tjetër sepse aktualisht ka 4 ujësjellësa me kapacitet përballues të nevojave. Mirpo tashmë që pazari e tenderi është bërë qysh më 12 janar 2021 dhe 30% e vlerës është paguar para dhënje panisur fare punimet. Oligarku Salillari e kryebashkiaku Kreshnik Hajdari duan ta mbyllin sa më shpejt këtë afer duke rrahur banorët që nuk lejojnë grabitjen e ujit. Banorët kanë protestuar me qetësie në paqe, por situata është agravuar kur ka ndërhyrë dhunshëm policia e cila vetëm dajakun ka në dorë sepse urdhrin e ka marrë nga drejtorin Albati, i mirënjohur në çdo rreth ku ka qenë drejtues si usta për të mbrojtur oligarkët, kriminalët, të fortët e kavalierët që zaptojnë pasuritë të komuniteteve nëpër zonë. Saktësojmë se për këtë investim nuk është bërë asnjë konsultim para pra. Mirë po dy pazargjinë Pollum Salillari e Kreshnik Hajdari kanë siguruar një raport vlerësimi e konsultimi fals, siç siguruan dhe gatishmërinë e policisë për të rrahur banorët e fshatit Sinec. Kujtojmë se kryebashkiaku i Kuçovës, Kreshnik Riza Hajdari, është personazh i njohur për punë të pista me bizneset, oligarkët dhe kriminalët biznesmen të qarkut Berat, gjatë viteve 2013-2019 kur ka qenë drejtori OSHE-s, histori për të cilat do flasim në vijim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.